Çfarë do të thotë ky mesazh i koduar? Hidhet në sulm Monika Kryemadhi. Kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi u shpërgjigjur reagimit të ndërkombëtarve që kanë qenë kundër dhunës në protestën e opozitës. Ajo shprehet se nuk e don ndihmën e tyre dhe se kanë 30 vite që po tallen dhe po bëjnë eksperimente me shqiptarët. Do të doja të dija se çfarë do të bënin ambasadorët dhe punonjësit e ambasadave nëse fëmijët e tyre do të helmoheshin me gaz. Dakord me protestuesit, po ata banor. U lodhëm. Bollu talla me shqiptarët, kanë 30 vite që bëjnë eksperimente me shqiptarët. Nuk duam që të na zgjidhin ata hallet, do t'i zgjidhin vet, me gaz dhe pa gaz. Ai që do të paguaj për gjithë këtë është Edi Rama, se nuk i fal njerëj jetën e fëmijëve të vet. Nuk i fal asnjëri lotët dhe nuk i fal njerëj as këtë dhunë që bën. Nuk është qëllimi ynë të pushtojmë godinat e tij. Qëllimi ynë është të ndërgjegjësohet vet ai që nuk mund të rimë, që i ka të gjithë njerëzit kundër. Dil bëu rroba qepës, Edi Rama, ktheu në zanatin që ke qef. Ai e di shumë mirë kur organizohet LSI-a për të, prandaj them. Çfarë do të thotë ky mesazh i koduar? E di ai, e lexon ai dhe e dëgjon ai. Të ketë kujdes Edi Rama, se nuk ka më as fishek zjarre dhe as shashka, as molotov, por ka zemra shqiptarësh që nuk ka plum që i shpëton dot. Prandaj është policia e shtetit. Prandaj paguajmë taksat shqiptarët. Prandaj është policia e shtetit. Prandaj paguajnë taksat shqiptarët. Leta përballoj protestën. Mjafton Edi Rama dëmet e festivalit të ngjyrave, apo festivaleve të tij, apo koreve dhe projekteve të bashkive që vjedhin paratë shqiptarëve. Janë shumë kosto për shtetin shqiptar dhe për taksa paguesit shqiptar, se sa protesta e shqiptarve, se çfarë po kërkojnë. Buk për fëmijët e tyre po kërkojnë, punë, po kërkojnë taksa të ulta dhe po kërkojnë të kthehen fëmijët e tyre në shtëpi.